ju nga policia po thotë. Ka pasur një tentem sulm, është vendosur një mjet shpërthyes, një punonjësi serb të institucioneve të Kosovës, cilat janë detajet e këtij rasti, zoti Elshani? Atë që ka mund të konfirmojmë është që më brëmë, po i bjenë të është dje, ka ndodhë një rast kur rrëfos një mëdhejt një qytetar shtetas Kosovar i përkacis etnike serbe ka ardhë në stacion policis dhe ka lebru një rast, si mjeti dyshem të cilë është vendohet në automjetin e ti. Ne kemi shku, kemi verifiku dhe kemi pa që për një men është një mjeti dyshem të dyshuar të jetë mjet eksplodus. Kemi thirrë njësit specializuar lidhur me këtë rast, njësin policore me qenë kanonshin, mandej njësit për deminim policisë Kosovë, se po ashtu edhe këfori Amerikan, njësit i për deminim e ishën aty. Është largua i mjetë të dyshim nga nën, të në thonë nga pjesa e fundit, për fund me e automjetit, dhe në mënyrë të sigurt, dhe tani jemi duke zhvilluar hetimet në rastin, i cili është cilësusi shkaktimi rrezikut të përgjithshëm. Po, dhe për çfarë ndërlidhet ky rast, zoti Elshani, cilat janë hetimet pra deri tani? Po, deri tani nuk mund të themi diçka se hetimet nuk na kanë tregu se për çka lidhet kjo, dhe qoftë janë duke zhvilluar hetimet edhe nga detyria krimeve të rëna në Prishtinë, dhe në momentin që kemi informata më shumë i sigurit që të tjurë një fëtur. Nuk ka pasur vetëm eksploziva të mjetë shpërthyës edhe mjetët të tjera për cilëse, apo jo, zotë Elshani? Nuk mund të thosë të qka për rrasë më fjallë më shumë, për posë që ka qenë mjetët që të shuët, jetë mjetë shpërthyës eksploziv. Ash, ajo është pjesë edhe laboratorik, pjesë edhe verifikimeve të tjera, edhe jetimeve, kështu që për detaje nuk të asim më shumë. Po, nëse nuk do të vrejhej këj mjetë shpërthyës, kjo sasi eksplozivit në veturën e këti punojnësi, a mund të kishte pasoja fatale, zoti Elshani? Pani se nuk jënë dhe gjova, a ka mundësi edhe në e pykje? Po, nëse nuk do të vrejhej pra këj mjetë shpërthyës, këj mjetë eksplozivit që është thënë që ishte, a mund të kishte pasoja fatale për punojnësin e institucionave të Kosovës që është nga nacionaliteti serbë? Si pas dyshimeve të para, ne konsiderim që domet të dishin shumë të mëdha. Qfar pasojeve të të kishtë aty, nuk kemi në gjeni me ditë për momentin, si të qoftë, sepse ende nuk kemi mund të një raport preliminar, ose një raport të detajuar, me qujt nga ekspertët e kësaj fushë, mirë po, nëse dhe të kishtë shpërthyrë me sigurit që pasoje dhe të ishin shumë të mëdha. Gjëdite si ju kemi parë me disa aktivitete në brezin kovitarë mes Kosovës dhe Serbisë, qëfar ka qenë kjo?